Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në takimin ton të përditshëm e ditë pas dite. Jemi këtu në studio numër 1 të Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe në Radio Tirana 2. Kam një pjesë të madhe të ekipit sot, Santana, Suada, Klajdi, mirë se erdhët. Si për kaloni një herë? Mirë, fare. Mirë dita sotë. Mirë. Me ngjyra e ngjashme, se ne kemi edhe një gjë të mirë, bëjmë edhe 100 punë para se të vi. Po, po. Të gjithë që në këtë tavë, domethënë kur bëhet këtu pas sa bëjnë mamin, babin dhe shumë gjëra të tjera. Dhe sigurisht her pas here diskutojmë edhe për gjëra të ndryshme që na ndodhin, për qasje të ndryshme që dëgjojmë, për sindroma të ndryshme të cilat i përmendim, e tillë është edhe sindroma e Kassandrës. Në fakt, të gjithë në jetën tona kemi dëgjuar burra që në përgjithësi ngrejnë zërin apo i marrin protagonizmin një gruaje. Ose ndoshta përgjatë një bisede rregullisht tentojnë që të marrin atë që konsiderohet, po themi, si prioriteti i bisedës, apo të marrin të ngrejnë zërin pak më trash. Kur paguhet mesatarisht 20%, themi më pak se burrat prirem të pranojmë se situata është deri diku e natyrshme. Por çfarë ndodh? Nëse gruaja nuk e pranon këtë fakt, nëse gruaja fillon ngrejnë zërin për të rimarrë fjalën në një bisedë, nëse ajo kërkon, po themi, këtë prioritetin apo këtë situatën ku epitetet e vrazhda i merr në gojë ajo, atëherë ndryshon situatat. Etiketojnë më një herë pas, ajo po histerike, jo po fjalë të tjera që s'pej përmend gjithashtu. Që s'pej përmendim tani, sepse tek e fundit përdoren në mënyrë të ndryshme. Kjo ndodh zakonisht me shumë njerëz kur të paktën një herë në jetë kanë pësuar paragjykime gjinore, diskriminim, shtypje të pavetëdijshme, të cilat nuk janë gjë tjetër, siç e thashë edhe pak më parë, vetëse të njohura ndryshe si sindroma Kassandra. E për të folur pak më shumë në studio pikërisht për këtë sindrom, kemi të ftuar një mikesh tonën, e cila na vjen her pas here me shumë dashamirësi. Ajo është Elira Durmisha, psikologe klinike. Mirë se na erdhe sërish. Mirë se u gjeta. E di që në një vazh të madhe dite, ku ka takime, ku ka orare, ku edhe ne që të vimë kështu si qershi ambitor, do na bësh tani me një ditë të një seancë klinike, çfarë sindrome do na bësh? Të lutem, si do dalim? Sindroma multitasking. Po kjo po e po e ditur, po ta vërtetoj. Shumë interesante për të diskutuar, po besoj një herë tjetër. Nuk është ide e keqe në fakt, e di? Se edhe për të ndërprirë. Kam përshtypjen që është diçka pozitive. Më kujtohet para shumë vitesh, po kam shkuar në Amerikë. Dhe takova një njeri unë tim i cila punonte në një agjenci reklame, më mori një ditë me vete në punë, sepse ditë s'kisha çfarë të bëja. Dhe shifja aty që merr me një gjë. Merre me një gjë. I thash dëgjoj. Në një moment i thash, unë do kisha bërë 5 deri tani, do kisha marrë. Nuk të kuptoj, tha. Kjo është një punë që ka një deadline, fillon këtu, mbaron këtu. Pse duhet të bëjmë 5? Bëj 1? Edhe unë nuk arrija të kuptoj me shqiptarët na hanin këmbët duart që ta bëjmë këtë pëtaj që me dhe dhe vetën. Po du ta trajtojmë të temën, se keni në tavolin të njërës të tjilë. U dashka. Nuk po flasë fare, nuk po komentoj. Themi tek sindrome e Kassandrës. Për sindrome e Kassandrës është një sindrome cilë ndoshta nuk ndodhet manualet e psikologjisë, pra nuk është po temi officially, por është e përdorur për të shpjeguar ato thjeli që ti the. Unë kam bërë një insert, cili tregon pak më shumë, edhe nga e kamare emrin, se është e më shumë i bukur, do të thënë ne themi unë tire Kassandra është filmi. Sigurisht nga mitologjia, por ka një shpjegim shumë interesant. Sigurisht bazohet kjo mitologjia. Ta ndjek. Kjo e fundit, për shumë, dhe keni dëgjuar për se këta. Jo, ma më pëlqenë shumë fakti që po diskutojnë mashku të pjesë, edhe që i vetë në tavolinë sot. Hajde, ta shifon. Hajde, folë. Tani, duhet dikë të pjesë, se është diçka që shumë vajza, dashje pa dashje, mënyrë përvedishme e kanë pranuar këtë që është ajo e makinës, për shumë. Apo, kur ato flasin për vajzat të tjera, e marrin për të mirëqenë që kjo është diçka normale. Kur një vajzë dhe një djalë janë rritur nga dy prindër që janë të njëjtët, si është e mundur që krijohet kjo lloj disbalance dhe femra mësohet të pranoj dhe djali ti mund të mund ta uzurposh? Po ne kemi të pamundur të dalim nga edhe nga suazat e stigmës që na i ushqen shoqëria, tradita, zakonet tona. I kemi aty të brumosura në gen, i trashgojmë brez pas brezi në mënyrë kolektive, sado që përpiqemi të zbusim dhe duke futur shumë element edhe si media me modelet që përpiqet, po themi si kjo tryeza që ne po diskutojmë, edhe pse media ka dhe anë të tjera që prap nga njëri ushqen këto stereotipe. Familja është njëra anë e medaljes, është më e rëndësishmja, po mos harrojmë që kur dalim jashtë shtëpisë, ne e kemi të pamundur që
po themi atë identitetin ton dhe atë frymën ndoshta revolucionare që mund ta marrim nga familia për të mbrojtur kufit, për të mbrojtur rolin që siç e kemi marrë edukatën familje, jashtë derës ne kemi shumë vështirë që të imponojmë këto kufi. Kështu që unë mendoj që shpesh vajzat, sidomos vajzat, priren ti paraprin të mos gjukuarit, sësa ta vuajnë një herë, edhe pastaj të bëjnë atë rimodelimin e mjedisit të vogël, sa do i vogël qoftë ai. Pra ky është një shteg i shkurtër që i volit, po themi për një moment. Nuk mund të themi volit. Mund të themi është një zgjidhje e zgjuar për mos të përplasur me atë trysnin. Direkt. Po pastaj kur na fat gjatë, ajo çon në këtë diferencën e pagës, çon në faktin që shpeshherë ai kolegu mashkull thjesht ndërhyn dhe e merr fjalën sepse ai është ai që është në gjini dhe... Po prandaj thashë këtu janë stigma që ne i trashëgojmë në mënyrë kolektive. Është një sistem i tërë ngritur në këtë formë, janë politikat të mëdha të ngritura mbi këtë filozofi. Patjetër që ka, është bërë goxha shumë në rang global. Sigur. Edhe në rang gjelokale, politika që shpesher janë frymzuar nga filozofit ndryshme, nga lëvizet ndryshme, qofshin feministe, qofshin për drejtë e njëriut. Ama në thelb ka qënë arritja e një farë barazie dhe një të mire të përgjithme për të dyja rolet gjinore. Elira, duhet di, përgjithsisht në shoqëri në dëgjojmë fjalin se cili gjen rolin e vetë. Si krijojnë këto role në shoqëri? Si e gjen? Nga ana psikologjike, si krijohen dhe njerëzit e pranojnë? E gjen vetë rolin, e gjen vetë vendin e vet. Stereotipet e roleve. Tamam stereotipet e roleve, tamam. Ne modelet i kemi që në familje pothuajse shablone. Që kur shikojmë nënën, që duhet ngrihet e para, ti bën gati të gjithë, dhe pastaj duhet i zgjoj të tjerët, biles ndërkohë që bën gati mos bëj dhe zhurmë të zgjoj para kohë. Dhe ndërkohë duhet të dalë e fundit, prap duke lënë gati gjithçka, që kur të vinë të gjithë. Që këtu e kemi marrë në rolin, edhe që këtu i kemi... Është një film që ja të regoj shpesher djallit tim, sepse është ajo dërkuce, cila ka 33 klysht të veqil që i lëshon i bëngati të dhe të është imaginu. Në form të automatizuar... Nuk ka egzistuar kështu, për shumë i matë edhe pse është i madh në mosh, e ka ndihmuar shumë ti më më, do të thon unë kam ti se ke pas këtë modelin shabllon se dhe babi babi kjo është një përjashtim edhe ka luajtur pak e komunizmit ka qenë ide uar e këtill sepse mua më kujtohet për shkakun që i mati shkreti çoi që në orën 4 mëngjesit për të thënë radhën që të blinte qumësh para ka qenë një gjë dhe burrat kanë qenë pak në atë kohë provider po flasin pak për këtë modelin më gjithsesi e përgjithshme ja afrohet më shumë edhe tani unë mendoj që besoj duhet të jenë më Lajdi? Jo, unë jam shumë e lumtur për këtë pjesë B dhe kapja mëngjes, por kjo nuk më është vetëm atë, unë jam vetëm përgjithësisht që në fakt duhen marr si modele referencë për t'ju përafruar pjesa tjetër e shumicës. Shpesh janë fëmijët që shohin ta. Edhe unë jam shumë e lumtur që bashkëshorti im më përpiqet të ndihmoj maksimalisht. Ky është ai ky është një model që kanë ndan rolet. Po. Të kjo pjesë. Megjithatë, unë prap jam dëshmitare asaj që vajza ime në shtëpinë time thotë, po pse ta bëj unë, do mos ta bëj ai për të vllah? Dhe ai ka të ajo ka të drejtë, sepse sa do të pyesë, ti ke vajzë të djalë. Unë kam edhe djemë dhe vajza në shtëpi dhe shikoj gjithmonë, unë përpiqem shumë, domethënë sa kanë qenë djemë më të vegjël, janë përpjekur shumë që ti mësoj që është krejt normale që dhe ta marrësh fshesën, edhe ta marrësh ti marrësh plurat, apo të ngrem tavolinën të lajmën, sidomos aty ke enët ka qenë sfida e të gjithëve. Dhe valia kështu me radhë, një herë ti, një herë ajo. Me grafik të shkruar jo, po përpiqesh. Dhe gjithsesi e shikoja tendencën e vajzës që thoshte po pse mos ta bëj ai? Ajo pas ka ngrit kryen në mënyrë pas ka bërë mirë. Tani ke krijimi e ndekut gjinor. Ne prindrit të gjithë besoje bëjmë të pjesën që vajzës i japim disa lotra caktuara, djalit disa lotra caktuara. Në fra mënyrë e ushqim të ndarje dhe nuk ka një gjithë të keqe, sepse ne mendojmë që ajo është rruga e duhur. Po kjo, si krijon ke krijimi i kësaj sindrome në të ardhme ke vajzat, që ajo ta pranoj këtë gjë? Shpesh e diskutojmë të pjesën, duke marrë që ke lodrat, që ke ngjyrat, detajet vogla ke fëmijët, dhe të prirur nga ideja për t'i bërë të barabartë, ne nga njëherë mendoj që edhe gabojmë. Unë po nisem nga eksperienca ime personale, po eksperienca ime personale mund të shërbej për dikë, nuk është se është automatik ose absolutisht e drejtë. Djalit të madh, për shkakun se gjithmonë fëmia i parë vjen pak shumë më eksperimental dhe për brindin vetë, edhe ti vetë rritesh bashkë me fëmijën. Përpiqesha gjithmonë me edukat, dhe djalin e kisha bërë si një nuse me tela në shtëpi. Dhe në shtëpi ishte perfekt djali, por kur dilte jashtë në lagje,
unë duhet ta shoqëroja për t'i hapur rrugën kudo. Sepse të gjitha ata të lagje se trajtonin sikur të ishte vajzë, në kuptimin që shumë i butë ky, me kaq shumë edukat, me kaq shumë rregulla, aty jashtë ka një certifikat tjetër. Dhe ti do apo nuk do, detyrohesh që thua sa fëmia im ta provojë në lëkurë këtë dhimbjen, e të qenit survivor, që patjetër ka edhe pasoja mbrapa, dhe ajo. Atëherë më mirë unë personalisht do sugjeroja që pa tjetër fëmija duhet edukuar për qenë pranuas për të gjitha, ama duhet ta di identitetin e ti, duhet ta kuptoj atë kufirin e ti social, rolin e ti edhe gjinor, nuk është gabim ta di fëmija rolin e ti gjinor, po, se qarë zjedhës dhe bëjnë nesër, pashtë nesër njërës dhe shtetër gjë, ama unë kam të drejt dhe kam detyrë si prind, ti mësoj fëmis tim bazat e kësaj gjëje. Pra, hëndegu gjinor që ne mundohemi të mësojmë që në fillim, nuk ka lidhje me këtë pjesë të mosdoshmërisht. Unë do thosha është një ta quajmë norm, ta quajmë një normë shëndetshme, është një normë shëndetshme, sepse në fund të fundit vajza duhet të di çfarë do të thotë jesh vajzë dhe djali duhet të di çfarë do të thotë jesh djal. Vajza duhet të kuptoj ose duhet të di minimalisht se çfarë përgjegjësish ose çfarë të drejtash ka ajo ndaj vetes dhe ndaj shoqërisë. Dhe djali duhet të di, të paktën teorikisht, se këto i mësojmë prapë në familje në. Zgjedhjet i bën secili vet. Po kur ti nuk ja ke dhënë alternativën që në fillim, prapë është gabim i prindit. Ne duhet ta pasurojmë sa më shumë alternativa. Në përgjithësi, kur gratë, po themi, janë ato që ngrejnë zërin, ato që përpiqen të kenë veton, si përkthehet si histeri kjo pjesë? Se nuk përkthehet si nerv, ka nerva burrat, ka nerva dhe gratë, e kupton? Po pati nerva tregon që jemi në shoqëri stigmatizuese dhe vim nga një shoqëri shumë patriarkale që dashur pa dashur sado të veshur me petkun, jo petkun, se nuk është çështje hipokrizie. Është nevojë për t'u emancipuar dhe për t'u modernizuar në të gjitha dimensionet, por rrënjët i kemi akoma shumë thella. Qofshin gratë, qofshin burrat. Sa do përpishemi bëjë një hap para, na tërheq një hap mrapsh. Përpishemi një, dy, po aty e kemi akoma. Mendoj që ndoshta brezi tjetër, i fëmijëve që po rriten do t'jenë pak më të, jo pak, po do t'jenë shumë më të shliruar dhe më koherent me këtë pjesën e uljes barrierave midis gjinive dhe midis këtyre stigmave. Elira, në këto vitet, dekadat e fundit, ka ndodhur ndryshime madhore, rrënjësore, mund të themi. Së mos në sa i përket dallimeve mes dy gjinive. A mund të ndodhi që brenda një brezi të zhduket kjo kultura patriarkalizmit? Jo, e shikoj shumë të vështirë. Unë e shikoj shumë të vështirë. Thash, ne besoj që jemi ai brezi i tranzicionit. Prindrit tan janë ashtu si që janë dhe nuk i ndryshojmë dot. Besoj që pak mund të ndryshosh. Ne kemi dëshirën për të parë këtë nga babi është ndryshuar. Babi është ndryshuar, kështu që është një. Ne jemi brezi i mesëm dhe mendoj që fëmijët tanë do të jenë akoma dhe më të çliruar, sepse ne kemi provuar çfarë do të thotë ajo shija. Të paktën kemi pak nga shija e asaj ndrydhjes, edhe atyre rregullave shumë strikte, dhe kemi të dëshirën e madhe për të punuar drejt të qenit më të integruar, më po themi më të lirë, më në paqe me veten, më mos kokçarës për çfarë thot tjetri shoqëria. Por gjithmonë duhet pas parasysh që unë mendoj që sidomos fëmijëve duhet ta mësojmë ndonjëherë kur flasim me psikologët me duhet duket prapë edhe kjo shumë e çuditshme. Unë besoj që jo çdo duhet është e dëmshme. Duhet të ketë disa rutina. Njeriu me veten e tij. Dhe jo vetëm rutina në praktikat e përditshme, por edhe rutinat mendore janë të shëndetshme dhe janë shumë të rëndësishme. Dhe mënyra se si ne ndërtojmë sistemin tonë të jetesës është një rutinë e caktuar, dhe secili e ndërton mbi bazën e asaj që ai shikon të arsyeshme dhe beson. Kështu që brenda kësaj e them të fjalën duhet, unë prapë do ta sqaroj në kuptimin psikologjik, quhet kufiri i lirisë. Dhe në edhe kufi, po është një kufi që të tjep liri në fakt, sepse brënda këture kornizave që ti dhe familja jote, unë po përkufizohem ke familja, sepse gjithë shka tjetër është më pak e rëndësishme sa jo, njëri u suksesin dhe dështimin e matë aty, lumëturin apo prap dështimin e matë aty, tek mardhënjet shumë në gushtë antërpersonale, mes partnerve, mes fëmijëve, gjithçka tjetër vjen dhe zbret nga gradët, apo jo. Kështu që nëse ne këtë kufirin e lirisë arrim ta, po themi, ta konkretizojmë aty, pikë së pari, brenda atyre mureve tona të vogla, të shtëpisë, gjithçka tjetër më mbrapa është më e thjeshtë për ne. Çka këshillësh mund t'i bëjë një nën konkrete
ose një baba vajzës. Për të mos pranuar në të ardhme këtë lloj roli që jepet nga shoqëria, nuk është stigmatizim, është një rol që jepet nga shoqëria dhe ato thjesht e pranojnë se duhet ta pranojnë. Do t'i bëj pak skip. Kam dy vajza vet dhe do t'i bëj pak skip. Do t'i jap një arsye. Është pyetje shumë e bukur. Se është bërë kjo tema sot. Sepse vajza ime më erdhi në shtëpi e madhja dhe më tha, po loznim dhe unë nuk e bëra këtë sepse ai është çund, ai duhet ta bënte unë se bëra. Tash kush ka thënë ty që s'mund ta bësh ti? Kush ka rregulla? Mi loj shumë normal që mund ta bënte që ç'ke me të. Zysha ja kishte thënë që nuk ka pse. Do të fillon edhe nga nuk kishte shumë faj zysë se kjo e kishte marrë për të mirëqenë dhe nuk kishte tentuar, nuk kishte kërkuar dhe ajo kishte thënë, "Okej, është vajzë, nuk ka problem, le mos ta bëj." Dhe më habite, thash, "Pse e pranoi? Është 6 vjeç, pse do ta pranoi kjo këtë lloj gjëje?" Dhe këtu më erdhi kjo si ide. Unë mendoj që do t'i përgjigjem pyetjes, por do t'i dal pak më pranash. Prap, mendoj që grat kanë shumë në dorë edhe tek mënyra se si baballarët funksionojnë në familje. Janë nënat e këtyre baballarëve të parët, ato se çka kanë brumosur dhe çka kanë bërë me këtë zotrin që ka krijuar familjen, dhe shpeshherë janë dhe prezente, por në familje të reja. Dhe pastaj bashkëshortet, të cilat do të duhej një durim shumë e madh, po besoj që gjithmonë ja dalin, që jo ta diktojnë, po shpeshherë duhen zbutur këtij partnerit shumë filtra për mënyrën se si e shikon raportin. Mos më shiko fare. Babait, raportin me nuk ka rëndësi. Për t'ia zbutur filtrat dhe qasjet për mënyrën se si shikon raportin me vajzën në mënyrë më specifike. Ne themi shpeshherë që babai është ajo shtylla e familjes, se është i pari i shtëpisë, por keni parë ju që gjithmonë ai e shikon një herë kështu për çfarë do thotë nëna. Kështu që e theksoi këtë gjën për të mos e neglizhuar vet femrat këtë. Unë do sugjeroja që më mirë mos ta përplasin babain me vajzën. Një moment kritik, një moment delikat, sepse në këndvështrimin tim, mendoj që babai është ai që mban një peshë të padukshme të familjes, sa do që të punoj nona edhe të përpishet, pa figurën ati, shumë gjëra do të kishtë të vështirë në lidhe me edukimin dhe me mbarvajtjen e curisë së fëmijëve, se do mos kur vinë ande nga mosha adoleshencës dhe matutje. Kështu që nëse do ndodhte një përplasje aty, ose do bëhej shameti, se fund fundit ai babai pranues do të jetë për fëmijën. Por për fëmijën është ka nevojë vetë fëmia që të figurën e babait ta shikojë si suportues. Më mirë orientoje dhe mund. Se mashkulli vetvete ka atë impulsivitetin më të fortë dhe mund të reagoj pak më. Kurse kur e ke marrë një sugjerim më përpara, e merr parasysh dhe këndvështrimin tjetër. Mos i thuash mos bëj këtë, por ta orientosh çfarë duhet të bëj. Drejt dialogut absolutisht. Ose ta dëgjosh njerëz se çfarë alternative ka, sepse nuk unë e di që baballarët e kanë mase në përgjithësi pak më të vështirë, por nëse ata do arrinin ta hedhin hapin të parë për të krijuar një dialog me vajzat, edhe me djemt patjetër, do përfitonin shumë terren tek fëmijët e tyre dhe do jepnin një model të jashtëzakonshëm, ashtu siç unë kam pas. Ju e mbani më kam pas me nënën, e kam pas dhe e kam me babain. Dhe kjo lë një impakt shumë të mirë tek psikologjia dhe personaliteti këtyre fëmijëve në të ardhmen. Babalarët përgjithësi vajza të Clyde, kështu që sikta hallë ta kesh. Ka dhe një detaj shumë interesant. Ne kur flasim për vajzat, gjithmonë mendojmë ato që vajza do ikin ke shtëpitë veta, do shikojnë. Ajo ka vajza ka nevojë ta di çfarë do kërkojë tek partneri nesër dhe në përgjithësi në këtë gjë ne shohim te baballarët. Është kërkon figurën e babait shumë. Kështu që prandaj unë shikoj si shumë delikate marrëdhënien, delikate jo në kuptimin e keq, por në sensin që duhet çmuar shumë ky raporti, sepse ti po i mëson asaj në fakt çfarë të kërkojë nesër. Ashtu është vetë. Për kjo ishte për vajzat e vogla kur janë ende të vogla, po kur janë të rritura. Dhe një farë mënyrë e shfaqin këtë gjë. Paske orë terapia. Çfarë mund të bëjnë? Çfarë mund të bëjnë? Sepse Santa është ikur me dy presa nga një krah, po të bëjnë këto agresive. Po nëse janë të rritura, atëre secili do të le të mbajë ato përgjegjësitë e veta për mënyrën se si do të reagojë. Do të kaçi bën sa gjë, domethënë ajo. Po çfarë do të ndodhë midis një prindi dhe një se kam ke prindi, jo prindi. Se çfarë mendon ti për pranuar rolin tuaj? Në çastin kur janë të tilla, janë në një punë, do ta pranojnë këtë rol. Prindi në këtë moment është ai figura më e fortë. Prap dhe më suportusja për t'i thënë vajzës që jo, për t'i thënë vajzës që jo, ti shiko atë gjën që kërkon ti tek vetja jote dhe më s'ke pse ta tolerosh apo ta lëshosh terrenin. Po prap babai këtu është figurë shumë qendrore. Shumë, është e vërtetë. Pra kur është rritur babai është ai që mund të ndikojë më mirë dhe që ta mësoj të dalë nga zhgulli, mos ketë frikë për të përballur. Sepse është figurë sigurie, është element sigurie për vajzën. Në fundin tim të parë kam pas një divergjencë dhe debate shumë forta me një nga kryeredaktorët e mi,
Dhe arriti një pikë domethënë që kam vajt, e mbaj mendsilani, kam shkuar në shtëpi dhe kam qarë, po jo të qarë, po me ulërima, derisa i mat, arriti në pikën që tha ose do ta lësh fare ose unë do vi do ta takoj atë zotrin, sepse u bë vërtet shumë e madhe dhe u bë shumë pezante si situatë dhe ashtu ndodhi që u takuam atë zotrin. Unë kam ndodhur në punën klinike një vajzë e cila punonte në një kompani të madhe. Ishte futur aty me njohje, siç ndodhur ndonjë në Shqipëri. Kishte hasur në disa problematika me kolegët të cilët kërkonin nga ajo që ajo ti nënshtrohej atë sistemi që asaj nuk i pëlqente aty brenda. Ishte e përpjekur të rezistonte dhe kishte gjetur veten të vënë në loj nga pjesa tjetër. Pra shkryer në delet zezë një formulare. Kur kishte kërkuar ndihmë diku më lart në ato instancat e kompanisë, kishte gjetë po të njëjtën përgjigje. Dhe them drejtën ajo vjen shumë e rënduar nga aspekti psikologjik, shumë e stresuar. Dhe unë përpoqja të tregoj teatrit që shiko se kjo është një vajzë që ka ca parimet saja, që nuk do t'i shkeli. Që s'del nga ato. Që duhet vlerësuar, madje se kërkon mbështetjen tuaj si familje dhe babai, për çudim tim është shumë të madh dhe më thotë fjalë për fjalë. I kam thonë, tha, shej pesë për para, lëri këto ca parimesh, ta vazhdo punën. Pra unë shtru babai në këtë rast. Po. Domethënë babai e dinte shumë mirë çka ka ndodhur, të kuptoi. Unë si po ja shpjegoja do të thosë mirë, si ti si ja them. Kësaj që thua ti pranimi i këtyre roleve të imponuara që vinë. Dhe për fat keq, ajo që dëgjova nga babai të drejtën më trishtoi. Kam pasur të ndryshme, është raste të ndryshme. Po po, raste të kundërta. Po kundër që babai ishte shumë në dieni të situatës dhe thoshte lëri tani këto, bashkë. Vazhdo punën ti se. Mirë, mos ishte dorë nga. Stresohet. Kjo është shpesh dhe për fat keq shpesh tu vajzat apo grat mund t'i gjesh që jo. Të gjitha na kanë ndodhur në momente meqense po rikujtoj momente të personale, se është shumë interesante. Një moment personal me një CEO që ishte i huaj në atë kohë një kompani ndërkombëtare që punoja dhe u bë kaq shumë rënduese situata sa që nuk e harroj një herë e pash në ëndër në siklet shumë të madhë të qëva në mund dhe thash, ok, stop it, deri këtu. Se përsa ko më ka hyrë në jetën time, në gjumin tim, në atë që është, atë që nga të mëshuar si në jetesis. Dhe ditën që përbada me të ditën, atë ditë u relaksova dhe thash, fair enough, si të duash. O kështu dhe të bëjt dhe të paktën, je dhe i qartë me vetën tënde dhe nuk pranon në atë rolin e dominancës. Por, është e vështirë dhe vjen me moshën. Dhe jo të gjithë e kanë këtë loj. Edhe me moshën, pa tjetër. Zimi dhe qasja. Kjo ishte përveshur. Pytja, ku mbaron tolerimi? Ku duhet mbaroj tolerimi? Se edhe alternativë është tolerimi. Besoj, më dhe si gjithë e kjo rrasë. Sigurisht që është tolerimi alternativ, po programet dhe vajzat që na ndjekin përmes televizionit, tolerimi duhet mbaroj aty ku preket integriteti personal i personit, ku preket digniteti i personit dhe edhe pse e thon kështu kjo tingëllon shumë revolucionare, po nganjëherë njerëzit janë të lidhur shumë ngushtë me atë rrogën, shumë ngushtë dhe prap duhet vlerësuar fakti që mbyllin një sy, mbyllin një vesh, nuk mund të themi që është hipokrizi kjo që bëjnë këto gradë. Asë një e mesë, kur e bëm pa kohë, shtoke, po kur e bëm pa fund, për njerë. Pra ndaj ka, unë mendoj në momentin që të jetë kemi fund, nuk mund të flasim këshu. Të grishë për, pasaj bëhet pjesë karakteri, nuk është më thjesht. Me gjithatë, pra është gjithmonë një temë që hadë e batë, gjithmonë me pjesën e dignitetit dhe integritetit personal. Qarë është cënuar, shumë e rëndësishme vlerësohet qarë është cënuar nga kjo pjesë e integritetit tënd. Edlira, ti shumë falenderit gjithmonë që më vjen në studio dhe në ndihmon për të tila temat të cilat janë të rëndësishme për gjithë ato nëna dhe vajza dhe graj që në ndjekin. Baba larë kanë vajza. Sigurisht në rastin tënë. Faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit dhe ju. Mirë, shkëmë një hapësirë publicitare për të kthyer në pjesën e dytë të emisionit. Mos u largoni.